Mirëmbrëma miq, zonja e zotrin, mirë se vini në Watching. Unë jam Artion Vreto, jam këtu për të shpenzuar së bashku 35 minuta me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Kastriot Islami. Zotë Islami, mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën dhe urime për pozicionin e ri në këtë emision. Faleminderit. Kemi zgjedhjet përpara, fushata është në kulmin e saj dhe si Agon Channel kemi menduar ta organizojmë në këtë mënyrë mbrëmjet dhe një nga mënyrat është dhe kjo. Të marrë detajet, ne kemi 35 minuta me një personazh me cilin bashkëbisedojmë për të kuptuar më mirë dhe këndvështrimet rreth zgjedhjeve që po na afrojnë. Tashmë kemi ditë të ngarkuara, ato 2-3 ditët e fundit janë ngarkuar disi më shumë sepse edhe lufta politike, por dhe mediatike sa vjen bëhet më ashpër. Doja të merja fillimisht një opinion tuaj për sa i përket fushatës elektorale. Ju keni kaluar pothuajse të gjithë fushatat elektorale në vendin tonë. Dhe doja t'ju pyesja se si e shihni këtë fushatë krahasuar me të mëhershmet. Kjo fushat ka gjërat përbashkët me më përpashën, po ka dhe disa gjëra specifike, cilat janë gjërat specifike. Një par specifike dhe shumë e rësishme është dekriminalizimi, pra është kërkuar me insistim nga opozita, e cila ka ndetur 6 muaj në bojkot, dhe është bojkoti i parë në 25 vjetë që është mbështetur nga Parlamenti Europian, dhe mund themi që ka qenë bojkoti më i suksesshëm kuptimin që Parlamenti Europian ka pranuar tezën e opozitës se Parlamenti ka element me rekorde kriminale dhe duhet bërë dekriminalizimi. Fatkeqësisht kjo e dëmton imazhin e vendit, por e vendos Shqipërinë në, si thua, në vëzhgimin dhe monitorimin e Parlamentit Europian dhe të Komisionit Europian. Kote fundit është angazhuar në mënyrë të konsiderueshme dhe ambasada e Shtetit Bashkuar në Tiranë për një proces i cili ka marrë fillesën e vetë në samitin e Mëniut, samitin e sigurisë globale në një shkurtë të 2014-ës, ku sekretari amerikan i shtetit, duke i referuar Ukrainës, përmendi të gjitha vendet e Ballkanit, të cilët janë të rrezikuara nga oligarkia, banditizmi dhe nga krimi. Dhe pastaj kjo temë është zhvilluar. Po i dim ne pak në rastin të dekriminalizimit do ndalemi pak po, më vonë si pikë një element tjetër i çuditshëm që më duhet për këtë zgjedhje, mendoja që ishte të kaluar, është tendenca për të bler votën, sepse po kalohet nga, le të themi, manipulimet banale, si që ishin marja e gjithë kutisë, përdorimi policisë, futje fletëve të votimit, votimi familjare me e këshu me radhë, tani po kalohet në përdorimin e parasi, dhe kjo është një nga arsyet që janë futë shumë... Kjo ka qenë edhe më përpara. Blerja e votës pak të në bajmë dhe zgjedhjet e fundit dhe të zgjedhjet përpara është diskutuar. 2013 ishte një element... 2013 dhe raporti ose bë Odirit e ka evidentuar faktin që ka pasur blerje të votës, madje në analizën që i kam bërë në rezultateve të 2013-ës, rezulton që zgjerimi i fitores nga 73 në 83, i dedikohet kryesisht përdorimit të parave të oligarkëve, pra këtyre njerëzve me para që s'kan lidhe me politikën. Kështu që ky është një element tjetër i rëndësishëm që do të monitorohet nga Odiri me një vëmendje të veçantë, sepse nuk është aq i lehtë për të kapur. Unë kam marrë pjesë në vëzhgime të ndryshme në Gjorgji, në Marokë e vende tjera, është një lloj intimidimi ose një lloj mënyre për të manipuluar zgjedhjet, po i sofistikuar ose që quhet manipulimi inteligjent. Tjetër element që besoj do të investigohet dhe do të monitorohet është ajo që bëhet me si thua, me përdorimin e parave, financave të partive politike gjatë fushatës elektorale. Çfarë duhet të them, për shembull, kandidati i Partisë Socialiste për Tiranën thuhet që ka një numër mbi 200 zyrash elektorale në Tiranë, ku secila kushton jo më pak se sa, po të mendojmë, 3 muaj nga rreth 500 euro qiraja, plus 1000 euro që është... Zyra elektorale ka dhe Partia Demokratike, ka dhe partijet tjera? Kanë, po jo në numër, mund të kenë gjësej të themi 50 zyra elektorale, ndërkohë që ai ka rreth 250 zyra elektorale, pra 5 herë më shumë bëhet fjalë. Dhe kam përshtypjen që Odiri, por jo vetëm, edhe organizmat të ndryshëm të shoqërisë civile, do të evidentojnë numrin, duke i fotografuar të gjithë të qendra elektorale, do të bëjë një kosto për secilën, dhe nëse është vërtet që është 2500 i bie për rreth 250 qendra elektorale. Zotë Islami, për hirë të vërtetës, ne kemi parë në çdo analizë zgjedhjesh, edhe pas zgjedhjeve dhe para zgjedhjeve, asnjë nga forcat politike kryesore në vend nuk kanë deklaruar nga janë gjetur fondet, nuk kanë deklaruar ku janë gjetur buxhetet që janë financuar fushatat elektorale.
të gjitha forzat politike, pak profesore. Po e përmend sepse shumë standardet dal nga darë do kërkohen dhe do shtrëngohet, si thuash, laku i atyre që nuk. Pra është shumë e lehtë për ta bërë dhe unë kam përshtypjen që këtë radhë është Odiri. Çfarë do thotë? Mundet shumë mirë të evidentohet sa qendra elektorale ka Partia Socialiste, Partia Demokratike, kandidati edhe të tjerët. Po, dhe të bëhet një koste për afërt për një dhe të bëhet numri herë këtë sa del shuma. E dyta për numrin e posterave. E treta për gjitha aktivitetet. Një aktivitet ka një numër caktuar njerëzish, ka një media që është prezente, ka një kosto të veçantë dhe ajo. Të gjitha këto do t'i kërkohen të bëjnë deklarimin. Qose e para deklarimi nuk përputhet, pra ke gënjyer një, dhe e dyta, në qofse deklarimi përputhet, do pyetet ku janë gjetur mjetet financiare. Po, dhe nuk jepet përgjigje, siç nuk është dhënë deri më tani. Po, nuk janë dhënë përgjigje, janë anashkaluar dhe nuk është penalizuar asnjë nga forcat politike. Kjo është historia pak të deri tani. Po, edhe për kriminalizimin ndodhi në 2013-ën, dal nga dal po shtrëngohet laku. Kemi rastin e Sanaderit në Kroaci, kemi rastin e Rumanisë, e kështu me radhë, kemi shumë raste, do më thonë, dal nga dal, Shqipëria sa më shumë i afrohet bashkimit e Europian, aq më shumë i afrohet standardeve, dhe standardet kryesore janë standardet që lidhen me korupcionin, me krimin, me banditizmin, me sidomos gjatë fushatave elektorale. Kështu që ky është një element tjetër, do më thonë, i rëndësishëm, që do të monitorohet me vëmëndje të veçantë. Po kështu ka një fenomen që mua më shqetson, që është përdorimi i mjeteve financiare nga ose administrative, ka ndodhur edhe rast tjera, po unë mendoja si gjithmonë më shumë kjo do të reduktoj, për shumë të kishte një aktivitet tek sheshin Nën Tereza, po? Ishte gjithë policia e cila ishte marrë me blokimin e sheshit Nën Tereza, që nuk e kuptoj që pun ka policia për të blokuar sheshin Nën Tereza. Zoti Sami, çdo majorancë ka shfrytzuar pa përjashtim dhe vazhdon të shfrytzojë. Kjo është detyra opozitës, domethënë. Detyra opozitës dhe detyra atyre që monitorojnë zgjedhjet dhe vëzhguesve, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar. Ne nuk po themi meqense dikur është bërë kështu, do vazhdojë të bëhet në këtë mënyrë. Thash edhe një herë tjetër, sa më shumë i afrohemi Bashkimit Evropian, aq më shumë i afrohemi standardeve të tyre. Dhe një gjë tjetër që është shqetësuese, sinqerisht është shqetësuese, unë kam pasur edhe një reagim sot në parlament nga mënyra se si ai e ka, kryeministri e ka zgjatur kërcënimin që i bën kandidatëve apo qytetarëve, por shumë një nga tezat është që mos votoni kandidatët e partisë opozitare, sepse përndryshe do ju presim ujë, nuk do keni fonde e kështu me radhë. Dhe e gjitha kjo, domethënë, nga pikpamja kushtetuese është e dënueshme, pra është një shkelje e rëndë kushtetuese, kurse nga pikpamja politike dhe morale, kjo kujton tezat e vjetra të Sovjetit. Ju thonë shkërcënim, por bashkitë, komunat që kanë qenë kundra, po themi, majorancave, kanë qenë gjithmonë problematike për sa i përket dhe fondeve, nuk po kalojë tek prerja e ujit apo historitë e tjera, por gjithmonë kanë pasur probleme me buxhetet. Kemi edhe bashkinë e Tiranës. Nuk është vërtet kjo. Në kohën e Ruzim Bashës që kemi projekte të papërfunduara, pak siç ka deklaruar kryetari i bashkisë. Në qoftë se ka pasur raste të mos funksionimit ose le të themi shkojmë deri te bllokimi, nëse ka pasur raste, është momenti pikërisht për të gjetur një mënyrë se si duhet bashkëveprojnë, sepse në fundit janë qytetarët ata vendosin. Pra nuk është se Shqipëria është çifrit i kryeministit i cili thot, tani unë dua edhe pushtetin të jap, duhet ta marr të gjithë. Jo, por këshillave bashkiak. Këshilla bashkiak ka një forcë. Edhe një herë tjetër, sovrani është populli. Se si vendos populli është ai. Pra nëse populli ka vendosur, shumë ka raste në Francë që populli vendos për presidentin ndryshe, për parlamentin ndryshe dhe quhet bashkëtesë. Kështu që populli mund vendosi që qeveria ka dhënë në 2013-ën një forcë politike, kurse tani në bashki të ndryshme dhe në varësi të konfiguracionit mund t'i japi partive të ndryshme, por nuk duhet dalë kryeministi dhe thotë që poshtë me datë mua unë do t'i bllokoj. Kjo është shumë e rëndë. Funksionoi kjo në Shqipëri, ju jeni politikan prej vitesh. Jemi i bindur që mund të funksionojë në Shqipëri kjo gjë. E para njëherë duhet të funksionojë. Është pyetje që e bën gjithë shqiptarët. E para njëherë duhet të funksionojë, sepse po të ishte kështu, rrinim në atë regjimin tjetër ku të gjitha i kishte sekretari i parë i Partisë Punës, i kishte dhe partinë e kishte në një dorë, edhe qeverinë e kishte në një dorë, dhe komitetet ekzekutive i kishte në dorë, dhe gjykatat i kishte në një dorë. Pra, ka pasur një profesor nderuar të Partisë Socialiste, Recep Edani, që i ka thënë që nga pikpamja morale politike, kjo do thotë njësoj që Sovjetin i jepja një të gjithë kryeministrit. Pra, kështu që nuk mendoj se është kjo rruga. Kryeministri, bilesh, duhet jetë shumë interesuar që të ketë për më tepër që kjo është një shkelje kushtetuese, ti bësh presion qytetarëve, votoni për mua se unë ndryshe do t'ju pres ujin dhe dritat, buxhetin, rrugët e kështu me radhë, është shkelje kushtetuese. Kurse nga pikpamja politike është një mentalitet shumë i rëndë, bilesh përtej atij komunist. Tani duhet ndalem në dy momente që unë kam evidentuar
dhe media i ka evidentuar. Gjëja kryesore që dhe ju e përmendët si shqetësim është blerja e votës. Tashti, opozita po akuzon për manipulim të zgjedhjeve, pra që majoranca po tenton manipuloj zgjedhjet. Nisur edhe nga programi Qathuna Agon Channel, i cili kanë nxjerr raste të investigimeve të tyre, blerjen e kartave të identitetit, prodhimin e tyre falso, karta identitetit cilat do të blieshin, të pak të në rasti Shkodrës ishe me 200 karta të cilat ishin porositur për të bler, dhe kemi rastin e djeshëm, prap në Qathu, që individet saktuar ishin registruar në Durrës, dhe banonin në aty ku duhet të ishte garazh, nuk ishte as garazh. Unë do doja të ndjekim këtë material, është shumë i shkurtër për të ndjekur, për të kuptuar më mirë këtë denoncim, dhe më pas kemi edhe koalicionin e vëzhguesve vendor të cilët reaguan rreth këtyre denoncimeve. Ndjekim materialin dhe më pas rikthehemi sërish studio për të vijuar bisedën. Në këtë pallat 5-4 në Durrës janë regjistruar 150 votues, pra mesatarisht 8 persona për çdo familje. Ky është vetëm një nga rastet e abuzimit me listat e votuesve në qytetin bregdetar, i denoncuar një ditë më parë nga emisioni investigativ Qathu. Bëhet fjalë për pallatin 23 në lagjën numër 7 në Durrës, i cili ka vetëm 20 apartamente. Ndaj fryrja e listës së emrave duket absurde, edhe për faktin se ku po qëndrojnë këta 10 votues, madje banorët autokton të pallatit nuk njohin asnjë prej tyre. Me mbiemër Alikaj ka në pallat? Ja. Beshiku? Ja. Brahaj? Ja. Brahimi? Ja. S'ka fare në këto, ha? Ka Kodheli, besoj? Kodheli? Shulani? Shulani, po. Shorja? Po. Koka? Dalashi? Ja. Dedej? Demiraj? Dedej, ja. Nuk ka. Shulani? Nuk ka tret. Kodheli? Kodheli, ka dhejko. Okay. Por abuzimin nuk ndalet këtu. Edhe pse në ndërtim, në këtë pallat në Nkatosh pretendohet se jetojnë 47 votues. Në dokumentet zyrtare të KQZ-s ata do të votojnë në qendrën 1462, ndërsa kodi i pallatit është 15. Në këtë pamje shihet një ndërtesë e shkaturuar për të cilën banorët pohojnë se ka qenë garazh pa leje. Por në hartën e KQZ-s, ky vend ka kodin 160 dhe në të votojnë 24 zgjedhës. E si të mos mjaftonin këto, edhe lulishtja e qytetit është kthyer në banes me 3 votues. Në të dhënat e gjendjes civile, këta banor kanë ardhur nga e gjithë Shqipëria javët e fundit për të votuar në Durrës. Fryrjet e listave të votuesve tashmë nuk janë vetëm deklarata. Ato kanë përfunduar në dyert e prokurorisë. Partia Demokratike ka denoncuar emrat e shtuar në mënyrë fiktive në Durrës dhe Kavaj, por edhe vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka denoncuar në organin e akuzës shtimin e listave në Durrës. Deri tani hetimet nuk kanë arritur në asnjë përfundim, ndërkohë që na ndajnë vetëm 17 ditë nga 21 qershori. Kemi rast konkret, ishte denoncimi konkret, kartat e identitetit e dim sepse ishte javën e shkuar. Tashmë duam qendrimin tuaj rreth këtij fakti. Unë fillimisht do të falenderoja Agon Channel, i cili, domethënë, është bërë një element shumë i rëndësishëm për evidentimin e këtyre shkeljeve, pa tregon që ka një interes media dhe publiku për të evidentuar shkeljet, sepse Partia Demokratike si partia opozitës natyrisht ka marrë të gjithë masat që jo vetëm të fitojë në këto zgjedhje në mënyrë maksimale, por në rastet kur do shikoj raste manipulimesh, ti evidentoj, ti fotografoj dhe ti raportoj ato tek vëzhgusit vendor dhe ndërkombëtar. Janë këto dy lloj manipulimesh, janë manipulime le të quajmë qoftë ato të para të quajta inteligjente, blerja votës e kështu me radhë, ose intimidimi që bëhet punonjësve të administratës për të mos ardhë, sepse nëse vinë ata do të hiqen nga puna, është një domethënë janë disa manipulime më të sofistikuara që edhe vëzhgusit e ka shumë vështirë t'i kapin. Këto dy lloj manipulimesh futen tek manipulimet banale, domethënë të trasha. Këta janë njësoj si vjedhja e fiqve, ndërkohë që njëri thotë kam shit fiq, ta vjedh fiq. Manipulime. Po, natyrisht kush i bën që thonë sepse manipulimet, regjistrimet nuk ka kush i bën tjetër vetëm se kryetari i bashkisë. Pra, nuk ka asnjë lloj regjistrimi, domethënë të njerëzve që futen apo largohen pa firmën e kryetarit të bashkisë. Pra përgjegjësi kryesor për këtë është kryetari i bashkisë. Aq më tepër që në Durrës, kryetari i bashkisë është dhe kandidat për të zgjedhur për herë të tretë. Pra, edhe nga pikpamja logjike dhe racionale, ai ka një interes të rrisë numrin e votuesve favoritit. Nuk është më sekret në Shqipëri që partitë politike bëjnë identifikimin e votuesve. Pra, çfarë tendencë ka për të votuar? Po. Dhe kur kryetari i bashkisë e ka në dorë, fton nga zonat,
njerëz të cilët janë identifikuar si socialist, dhe i thot, hajde bërë një regjistrim në Tiranë, po duhet të gjej një, duhet bërë një marrëveshje, një marrëveshje për vendin ku do banoj, qoftë në mënyrë fiktive. Jo, provizore, pra, pra fillimisht ti mund vish, ti nuk ke një shtëpi, por rrin në një shtëpi me qira, ose nëse ke bler shtëpi, atëherë çfarë bëhet? Kryetari i bashkisë sajon nga këto, domethënë jo magazina, jo sheshe etj. Etj. Gjë që prandaj them janë banale, sepse këto janë lehtësisht të kapshme dhe në momentin që kapet, këto janë të dënueshme penalisht dhe unë shpresoj gjë që ka bërë dhe Komisioni i Vëzhgimit Vendor, kjo shoqat, shoqërisë civile shqiptare, që prokuroria të veproj me shpejtësi për të evidentuar këto raste, sepse këto e para i kapin dhe i dënojnë këto raste, por japin dhe mesajin dhe për tjere... Nëndajnë dhe 17 ditë, a ka kohë që këto të ndryshojnë? Këto janë raste, vetëm këto raste që janë kapur. Ndërkohë mund të ketë ose mund mos ketë në gjithë Shqipërinë. A ka kohë të reagohet për to dhe nëse nuk reagohet, a do kenë efekt në zgjedhje? Pra, do më thënë, edhe njërë tjetër, Partia Demokratike është pregatitur dhe deri ditën kur të ndari rezultati është pregatitur për të evidentuar dhe për të përballuar çdo lloj manipulimi zgjedhje, i cili fillon që nga këto që janë me listat, vazhdon me kërcënimet që bëhen gjatë disaj kohe për blerjen e votës apo për administratën publike, me manipulime ndryshme që mund ndodhin gjatë ditës zgjedhje dhe apo gjatë numërimit. Dhe çdo komisioneri apo çdo antar i Partisë Demokratike është dhënë detyra të evidentoj me gjitha mënyrat pikërisht të shkeljet të tilla të kodit zgjedhor. Partia Demokratike është përqendruar për të parë nëse do të ketë manipulime apo është përqendruar të ketë edhe të shohë nëse ka mundësi apo jo të fitojë sa më shumë elektorat. Një herë tjetër, edhe një herë tjetër. Domthonë çdo antar i Partisë Demokratike merr dy detyra. Prioritet të punoj maksimalisht për të fituar zgjedhjet, pra dhe detyrat kush janë detyrat e patronazhit, detyrat e kontaktit, detyrat e vajtjes derë më derë, detyrat e organizimit takimeve për kandidatin, detyrat e identifikimit të votuesve, detyrat e punës me elektoratin e lëkundur e kështu me radhë, pra këto janë detyra që ai kryen gjatë gjithë kohës. Ndërkohë ka një sy tjetër të hapur për çdo lloj manipulimi që ai vëzhgon, ai duhet ta evidentojë, ta raportojë dhe pastaj ky kthehet ose nëse shumë i madh në një deklaratë që bëhet politike ose ky depozitohet në komisionin ndërkombëtar në të vëzhguese ose ka raste Partia Demokratike të denoncimeve të drejtarisë përveç këtyre rasteve. Okay, këto dy raste, ka dhe raste tjera që i ka raportuar në ka dhe raste tjera, domethënë që mund të jenë më të vogla tek ato raste çfarë do të çojë në prokurori apo thjesht vëzhguesi, sepse këto janë raste nëse ke të bësh me shkelje ligji, ke edhe prokurorin që do të bësh denoncimin. Domethënë nëse është një rast që ka të bëjë me shkelje ligji, çohet në prokurori, çohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nëse ka të bëjë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pastaj nëse ka Komisioni Qendror të Zgjedhjeve në Kolegjin Zgjedhor, i jepet vëzhguesve ndërkombëtar sepse i duhet për raportin e tyre, i jepet vëzhguesve vendor dhe njëkohësisht mundet nëse kjo ka nevojë që si thua ky mesazh të jepet edhe për pjesën tjetër, nëse për shembull ka ndodhur kjo, ky mesazh i jepet gjithë atyre kryetarëve të bashkive aktual që mund të punojnë me këtë. Dhe kjo bëhet një deklaratë për shtypin e zëdhënës të Partisë Demokratike, pra të gjitha elementët që janë juridik dhe politik shfrytëzohen për të minimizuar pikërisht numrin e këtyre shkeljeve. I kthehemi një momenti tjetër të fushatës. Diçka që është evidentuar në fushatë, shohim kreun e Partisë Demokratike, pak në kreun e opozitës, i cili fushatën e tij e ka përqendruar në një opsion apo një alternativë që sjell Partia Demokratike, duke u përqendruar edhe tek çka ka bërë Partia Socialiste, kjo majorancë qeverisë. Ndërkohë kandidatët kanë konkrecitë e tyre për sa i përket çështjeve të tyre. Pra kemi një makro dhe mikro, po e quaj, paktën deklarata apo reagime. Sepse ka reagime të ndryshme të cilat të paktën sipas mediave apo edhe nga burime të tjera, thonë që po bën një fushat sikur po janë zgjedhje parlamentare për zotin Basha, edhe anasjellta, sa edhe për zotin Rama, por po ndalen tek zoti Basha. Sa reale mund të jetë dhe sa mund të ndikojë dhe si mund të ndikojë kjo lloj fushate e zotit Basha që po merret me qeverinë dhe jo me çka ofron kandidati i Partisë Demokratike dhe tjetra çka ofron vërtet kandidati si individ. Është një zgjedhje kjo, është një taktik? E para njëherë ju nuk duhet të shqetësoni për analistët apo opinionistët, të cilët në Shqipëri, ashtu siç është oligarkia në pushtet, pjesë e këtyre oligarkive janë dhe analistët dhe opinionistët, janë të shpëndarë. Domethënë dhe kryesisht ka një shqetësim shumë të madh që po tentohet, sepse një nga qëllimet e oligarkisë është
të vendosin nën kontrol median ose ta bëja të tërësi. Ka pas një lajm mbrëm mm-hmm. që lidhej me historinë e Gjanashvilit, është një person me origjinë gjorgjane i cili është akuzuar për prostitucion në Rumani. Kishte letrën sot, kishte një reagim sot. Ai që nxjerr një reagim sot që un jam i ndershëm, kam bërë biznes ndershëm në Shqipëri. Jola Zoze ka qenë thjesht... Një minut, ta mbaroj. Do më thënë, ky është një person i cili është marrë për shkak të transakcionet që ka bërë me deputetin Mark Frogu, është marrë nga prokuroria për pastrim parash. Pra, këtë gjë ka thënë prokuroria, nuk e ka thënë opozita. Pra, ky një njeri që është i akuzuar në Rumani për prostitucion, në Shqipëri ka filluar procesi i akuzës për pastrim parash, pra një çështje kriminale. E dyta e cila ende është në duart e prokurorisë dhe nuk mund të flitet akoma për aspekt penal apo juridik, është çështja e Ajola Xhoxhës, e cila punon në një kompani konsultimi juridik, ku në këtë kompani konsultimi juridik janë dy personazhe të cilët kanë qenë të mjaftit. Tani shtrohet problemi sepse dihet se çfarë bëjnë në përgjithësi këta që quhen mafiosë ndërkombëtarë. Këta vinë në një shtet ku ka korrupsion të madh dhe gjëja e parë është të gjejnë kompani konsultimi, se duhet gjithmonë një kompani konsultimi sa më afër qeverisë, në mënyrë sepse gjithë problemin këta e kanë ti shmangen goditjeve që mund t'i bëjë qeveria, sepse praktikisht këto lloj kompanisë është i kap qeveria. Qeveria ka deklaruar që ka takuar dhe Berishën dhe Ramën. Nuk po dhe është gjë tjetër të takojë dhe gjë tjetër është që ka marrë një kompani ku janë dy të mjaftit, ku ka qenë dy njerëz që kanë punuar shumë afër me Erion Belin, ku është dhe e shoqja e tij dhe për më tepër e shoqja si thua i ka dhënë prokurën. Pra, ky i ka dhënë të shoqes prokurën, pra e shoqja vepron në emër të tij dhe çdo individ i një kompanie konsultimi në moment është i detyruar me ligj, në momentin kur shikon element të pastrimit parave është i detyruar ta evidentoj dhe ta raportoj. Unë nuk mund të flas, domethënë, kjo mund ta ketë bërë këtë gjë, pra shtrohet pyetja i ka raportuar. Pyetja parë që shtrohet akoma më madhe, pse është gjetur nga 500 kompani që mund të ketë konsultim juridik? Pse është gjetur pikërisht kjo ku janë dy të mjaftit dhe është gruaja e një ministri? Mund të jetë një rastësi. Mund të jetë një rastësi, por në filozofinë e mafiozëve gjithmonë gjenden njerëz afër qeverisë sepse pikërisht këto mund i kapi vetëm qeveria, pra një qeveri e shëndetshme gjithmonë i kap. Pra, fillon dyshimi, po flasim, jemi në nivelin e dyshimit. Unë nuk kam bërë asnjë akuzë, pra akuzën nëse do ketë element akuze, e vetmja akuzë që është bërë këtij është që ky ka bërë disa transaksione që janë të dyshuara për pastrim parash. Po, kurse pyetjet që i bëhen në këtë rast, të cilat janë morale apo politike, është e para pse zgjedhur këto nga 500, e dyta pse janë tre të mjaftit. E treta është, kanë parë këto në element transakcioni pastrim parash dhe e kanë të dyshim dhe e kanë raportuar. E katërta është, drejtori i pastrimit parave është trezorieja, është ai që është marrë me financat Partisë Socialiste. Pra, ka bërë dhe ata në i veprim para prak, apo kjo çështje u kap kur filloi të goditë dhe dënoi Mark Froku, i cili është goditur dhe për arsye tjera. E pesta është, Mark Froku, Zoti Rama e ka bërë në grupin e Partisë Socialiste e kështu me radhë. Apo kjo çështje u bë publike vetëm në rast fushate, zoti Islami, sepse po bën shumë gjëra publike. Jo, në rast fushate. Kjo është drejt të dëmtosh ose të tentohet të dëmtohet kandidati i majorancës. Absolutisht nuk ka lidhje fare me fushatën. Mark Progu nuk e ka nxjerr opozita. Mark Progu dori për shkak të Tom Doshit dhe çështjeve të brendshme që i vonuan ata vet. Që Mark Progu pas ka bërë disa transaksione ku janë përzier edhe deputet të tjerë, ku janë përzier dhe biznese të tjera, janë përzier dhe si shtuat dhe përfaqësues tjerë të medias, ku është përfshirë dhe një kompani ku janë dhe tre të mjaftit, pra këtë nuk e ka thënë opozita, vetëm e ka evidentuar. Dhe kjo gjë, pse ka dalë tani, nuk e di, po Mark Froku nuk e ka nxjerrë, që ka bërë transaksione, nuk e ka nxjerrë tani në fushatë elektorale, që ka filluar procesi, nuk e ka nxjerrë, dhe që nga procesi Mark Frokut kanë dalë letrat, dhe këto letra kanë dalë në këtë moment. Kjo është një koincidencë. Sigurisht që ajo do ketë impaktin e vet, si të jetë gjatë fushatës, si mund të ishte ditën e votimit, si mund të jetë pas fushatës, do ketë një impakt. Pra, natyrisht që impaktin më të madh dhe nuk është një sekret i madh që e ka në momentin e fushatës, as diskutohet. Por nuk është një trillim, një sajes që është bërë nga opozita, nga trillimi i tyre. Është një proces në hetim që nuk absolutisht do presim, duhet pritur derisa të dalë. Absolutisht, por kjo mban erë të keqja dhe ku do e thoja, mbrëm është dhënë ky nga një vetëm nga një televizion
dhe ai televizion bile mbrëmë katër hequr dhe është bërë maksimumi nga ana e kryeministrit për të mbyllur gojën e gjithë televizioneve. Pra, të gjitha televizionet mbrëmë dhe sot vetëm një media e kishte të shkruar, pra kjo tregon që Shqipëria, domethënë, nuk është në një situatë të shëndetshme për sa i përket lirisë së medias. Mund të jenë ndoshta mendojnë, paktën gazetarët ose profesionistët mendojnë që mund të jetë me interes ose derisa të flas prokuroria. Nuk ka asgjë për median që lidhet me transparencë të jetë pa interes. Mënyra se si e trajton, domethënë, qoftë si një lajm të thjesht, po të ishte në një vend tjetër, në Gjermani apo në një vend tjetër, unë jam i sigurt, ose në Francë, që nuk do kishte media që zota kishte dhënë. Jam dakord që do ishin kujdesshëm për të mos akuzuar më shumë se ç'duhet, ose për të mos goditur më shumë se ç'duhet njërin apo tjetrin, por si lajm nuk më pretmendja që do hynte kryetari i qeverisë apo presidenti i vendit të mbyllte gojën të gjitha mediat. Dhe ky është një rrezik shumë i madh. Ky rrezik ka ndodhur në Ukrainë, ky rrezik ka ndodhur në gjitha vendet, ky rrezik ndodh në mirë, sidoqoftë dhe para dhe pas zgjedhjeve vazhdoi prokuroria të bëjë punën e saj dhe opozita të bëjë punën e saj patjetër për denoncimet, edhe media bëjë punën e saj. Absolutisht. Lutem, i kthehemi pak edhe fushatës sepse kemi vetëm pak minuta në dispozicion dhe unë sigurisht kam shumë pyetje për të bërë, por duhet të ndalem pak tek dekriminalizimi që e prekëm në hyrje. Patëm një moment të dekriminalizimit, unë e diskutova edhe të martën në Watching me opinionistin, u diskutua shumë mënyra se Partia Demokratike tërhoqi tani kandidatin e saj. Pra tregon që filtrat e saj nuk ishin të duhurit, filtrat përsa i përket kandidatit të kërcyrës, nuk po merrem konkretisht, por thjesht pseja, sepse patëm një deklaratë presidentit të Republikës vetëm ditën e hënë në pasqyrën elektorale plus në Agon Channel që deklaroi ne në rast se do të kemi informacion apo të dhëna që do të ka individ të kriminalizuar të cilët do të marrin pjesë dhe janë kandidat të forcave politike, do t'i bëjmë publik. Pse vinë këto reagime tani dhe jo përpara, është pyetja ime. E para duhet të kuptojmë drejt që opozita e ka kalin e saj të betejës dhe në qoftë se ka një sukses në këto 2 vjet është pikërisht procesi i dekriminalizimit që ka marrë mbështetjen e Parlamentit Evropian dhe të Komisionit Evropian dhe nuk është një çështje e lufte politike që ka kapur një kal betejë dhe me këtë kal betejë do marrë pushtetin. Absolutisht. Në qoftë se Shqipëria nuk do të dekriminalizohet, unë kam shkruar shumë artikuj për këtë gjë, kam bërë shumë analiza, në qoftë se Shqipëria nuk do të dekriminalizohet, do të ketë fatin e Ukrainës. Një fat shumë i rëndë, janë dy situata të pa krahasueshme, por në qoftë se vinë në pushtet oligarkët, pra këta që kontrollojnë pushtetin nëpërmjet elementeve të është një nga segmentet e oligarkisë, elementet me rekorde kriminale. Atëherë këta në një moment caktuar mund t'i dhonë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Gjermanisë, ne nuk ju pyesim, ne shkojmë bashkohemi me vendet autoritare, marrim lek nga ata dhe rrim pushtet sepse ata nuk na kritikojnë ne as për drejta njeriu, as për demokraci, as për asgjë tjetër. Dhe kjo ka ndodhur në Ukrainë. Prandaj është bërë revolucioni i portokallisë, është bërë pikërisht për të goditur dhe dështoi. Mbas 10 vjetësh bën revolucionin e dytë, por këta u lidhën dhe Shqipëria është në këtë fazë që oligarkia e brendshme po lidhet me oligarkinë. Në rastin e Xhanashvilit është një rast. Dhe në momentin që u lidhen, praktikisht Ukraina humbi Krimen dhe humbi edhe një gjysmën e pjesës së saj. Unë shpresoj që Shqipëria mos shkojë në këtë rrugë. Fal edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ka një partner strategjik, besoj do ta godasin aq fort oligarkinë në Shqipëri. Dhe për të ardhur përgjigje pyetjes tuaj është kjo. Partia Demokratike ka vendosur një kriter të tillë që secili kandidat duhet të bëjë deri në momentin e fundit kur është regjistrimi përfundimtar, duhet të bëjë një deklaratë për pastrinë e figurës së tij dhe pastaj sigurisht deklarata ka vlerë edhe mbas zgjedhjeve. Ti mund të kesh gënjur, ke bërë deklaratë jam i pastër, por nëse verifikohet, por ka bërë një deklaratë i cili mban përgjegjësi. Partia Demokratike ka kërkuar që kjo deklaratë të shkruhet në ligj, të shkruhet në kodin elektoral për të gjithë kandidatët. Partia Socialiste nuk e ka penguar, sepse është. E ka penguar procesin e është munduar ta bëjë simetrik, të hedhë topin sa ndej këtej etj etj. Po për rastin konkret, meqense nuk ka pasur një ligj, atë që donte Partia Demokratike ta vendoste në kodin elektoral, e ka bërë një, si thua, një dokument të brendshëm. Çdo kandidat është i detyruar të depozitoj me shkrim deri në momentin e fundit të regjistrimit, deri në momentin e fundit një deklaratë që unë jam i pastër. Kandidati i kërcyrës nuk e ka depozituar këtë deklaratë në DNA-n time, nëse nuk gabon, dhe në momentin që se ka pra, depozituar. Pra kjo është arsyeja, nuk është se i kanë munguar filtrat Partisë Demokratike. Jo, pra, të thashë një tjetër. Okay. Pra, Partia Demokratike nuk ka shërbim sekret, nuk ka asgjë. Pra se, i kërkon vetëm një deklaratë pasërti, është njësoj si të punosh në channel, në Agon Channel, dhe secili nga ju të bëjë një deklaratë. Këta nuk kanë mekanizma, por dal nga dal, ja çojnë institucione përkatëse. Nëse ti gënjen, ti e para ikë dhe e dyta dhe për gënjeshtër, ikën për të dyja, pra
ban përgjegjësi për gënjeshtrën dhe për pasurtinë. Pra, secili mendon pastaj, në momentin që ti nuk e nënshkruan atë, je detyruar të largohesh. Okej, meqense kemi vetëm 5 minuta, pyetja tjetër që duhet të bëj e fundit ka të bëjë me sondazhet. Edhe në mbrëmjen e sotme, vetëm pak më parë tek pasqyra elektorale plus, patëm një lidhje të drejtë për drejtë me Euromedia Research, e cila do të jetë nga Italia drejtë për drejtë nga Milano, po bënte sondazhet për sa i përket Tiranës kryesisht, është përqendruar, kishte marrë 700 intervista, unë nuk do të ndalem sepse u diskutua paraprakisht dhe dua të kap vetëm një moment, të paktën nga sa i ishte pëlqimi, kishte shumë pëlqim të njerëzve të djathtëve, që kishin deklaruar që janë të djathtë, për Gjergj Bojaxhiun. Dhe duhet qyre të kryej lajmë, si kurse tha dhe Bejtja, 68.2% merte mbështetje, jo për të votuar, po si mbështetje Bojaxhiun. Pyetja ime është drejt për drejt, sa reali janë sondazhet e para, sigurisht jo analizë, se kemi vetëm 5 minuta, dhe pyetja dytë është si shihni garën e Tiranës, a mendoni që Bojaxhiun mund të marrë vota Alim Kosovës? Drejt për drejt. 5 minuta janë shumë pak, me qenë se mashtrusit e analizës sondazheve, sepse ka sondazhe, po ka dhe nga këta që i interpretojnë sondazhe, dhe kam parë që merë me sondazhe njërës që s'kan haberin nga sondazhe, në gjithë televizionet që kam parë, njërës që ka njërës që njofin, është e vërtet, dhe ata flasin sakt dhe shumë pak, kurse pjesat e dhe që nuk din asgjë, flasin shumë, për të mos e hargjuar kohën. Dhe më thënë, e dyta është sondazhet në Shqipëri, për shkak dhe fakti që vetëm dy javë para zgjedhjeve ka shumë njerëz që nuk prononcohen në sondazhin tuaj janë. Po ishte 43.7%. 44% tregon që kanë frikë prononcohen. Dhe në përgjithësi këta që kanë frikë prononcohen janë për shkak të intimidimit, pra kërcënimeve që i bën dhe janë votues të opozitës kryesisht. Domethënë në të paktën me një strateg që kemi ne në Parti Demokratike gjatë këtyre ditëve, nga eksperienca e tij dhe në Shqipëri, por edhe në vende që janë me demokraci siç e Shqipërisë, që është një demokraci hibride, mbi 2/3 e tyre janë opozitarës që kanë frikë të prononcohen. Aq më tepër në Shqipëri, që është një vend i vogël, një vend provincial do të thoja, me dimensione të vogla që mendojnë se gjithë njohin gjithë, nuk kanë shumë dëshirë të tregojnë atje. Dhe gabimi në Shqipëri është më i madh sesa gabimi në vende të tjera ku njeriu nuk njihet. Mendon në Paris po të bësh një sondazh, ti nuk e frikë se të njohësh. Po nuk do të jetë. Kështu që praktikisht ky sondazhet në Shqipëri kanë probleme të mëdha, aq më tepër kur bëhet fjalë për një numër kaq të madh të pavendosurish. Dhe besoj për rastin që më pyetët për rastin e këtij do bëja një analizë gjatë. Unë mendoj që e para asnjë nga ato shifra që është dhënë nuk do merret nga Bojaxhiu. Bojaxhiu do marrë një shifër të vogël dhe kryesisht në masën mbi 78% do jenë votues të djathtë. Në analizën time racionale të majtë do jenë të majtë sepse të djathtë ka një kandidat si Halimi dhe Halim Kosova është një kandidat për tej Partisë Demokratike me cilin një demokrat sa do tjetë i mërzitur me partinë e ti nuk ka mërzit me Halim Kosovën sepse nuk e i dhe... Për një qytetar e Tiranës si mund tjetë mërzit me Lulbashën, kryet bashkisë Tiranës? Edhe që se është mërzit me Lulbashën, më shumë mërzit e ka ndaj Bojaxhiut, i cili ka qenë Partitë Demokratike, është promovuar në Partitë Demokratike, është bërë drejton në Partitë Demokratike, ka konkuruar në Partitë Demokratike, ka ikur nga Partia Demokratike, dhe ky ka më shumë mërziti me Bojaxhiun sesa me Halim Kosovën, dhe nëse shumë i mërzitur do ikin plazhat atë ditë dhe nuk do e japi as Halim Kosovës as Bojaxhiun. Kështu që kurse një LSI-s i cili e urren ka arsye për të rryer Erion Velin sepse në 2009, në 2009 G99 është krijuar për të vrarë politikisht LSI-n. Dhe dështoi. Dështoi, por një pjesë e elektoratit nuk e harron. Aq më tepër që ka dhe arsye edhe ka arsye dhe sot se ka qenë ministër, nuk ka punësuar asnjë LSI se kështu me radhë. Pra, si thua, një LSI mund vit për të votuar për LSI-n, por mund mos ja japi asnjërit, mund t'ja japi Bojaxhiut, mund t'ja japi Halim Kosovës. Kështu që Halim Kosova mund marrë ca vota të LSI-s. Po kështu edhe një socialist i mërzitur, i cili është i mërzitur nga Erion Velia edhe tani që nuk e ka futur në punë, sepse socialistët janë pjesa më e mërzitur tani, sepse e kanë ata që mblushi quhen krenaristët dhe kanabistët pushtetin ose rilindistët në Partinë Socialiste dhe është hera e parë në 25 vjet që socialistët partia e tyre është në pushtet dhe ata kanë 10 vjet në opozitë, 8 vjet me Partinë Demokratike dhe 2 vjet me pushtetin e mjaftisëve apo të 99-çave. Kështu që ka shumë
për të mos thënë 2005-ën që e perceptoj si një njerëz i cili ka luftuar për të hequr nga pushteti për të cilën Ramën në pushtet nëpërmjet mjaftit. Pra ka shumë socialist që mund vinë për të votuar për Partinë Socialiste, por jo për Erjon Velin, dhe këta mund votojnë Halim Kosovën një pjesë që mund ta kenë mik, por jo dha shumë, kurse një pjesë tjetër e madhe do të votonin edhe për Bojaxhiu. Pra Bojaxhiu merr mbi 78% votat majta, nuk ka asnjë arsye që të marrë votat djathta. Është qartë. Atëherë unë sigurisht këta bëjnë analistët, shumë, këta analistët djathtë duan. Kisha unë shumë pyetje të tjera, dhe por do të them vetëm një gjë, në qoftë se do të vazhdojnë këto sondazhe, ata i dinë shumë mirë, ata të Partisë Socialiste i dinë shumë mirë ç'ndodh. Shpresoj që të mos ndodhi, por kam frikë se do të ndodhi rast fati i Kreshnik Spajut, që e tërhoqim në minutën e fundit, sepse edhe kështu thonin për Kreshnik Spajut, merr majtas me djathtëra, dhe në minutën e fundit e fundosën sepse merrte votat majta, kishte edhe kandidat majt dhe e hoqën qafe në një mënyrë nga më të shumtuara të mundshme në zgjedhjet e kaluara. Mund të ndodhi edhe fati Kreshnik Spajut Bojaxhiut, në qoftë se, domethënë nuk gjen një mekanizëm tjetër. Partia Demokratike do të ruaj vetëm votat e veta, a veta të kandidatëve të tjerë, apo... Partia Demokratike... Ruajtje votës është temë vete. Nëse kjo është një temë gjatë, Partia Demokratike, unë besoj që komisionerve do të jepet, si të instruksioni, të për një proces sa më të ndershëm zgjedhor, do të thënë që nuk është vetëm fjala të ruaj vetëm votat e veta të familjes vetë dhe tjetër të bën çfarë duash, po të ruaj të gjitha votat ashtu siç janë hedhur në kutinë e votimit. E qartë. Zoti Sami, faleminderit shumë. Ishte vërtet kënaqësi që u takuam së bashku dhe bashkëbiseduam në këtë orë të vonë, po njerëzit janë akoma zgjuar dhe gjithë janë vonë. Një këshill kam, merrni njerëz ekspert që njohin këto gjërat, mos merrni sharlatan. Ne i marrim paktën fati i madh nga Konçena është që nuk na imponohet njerëj. Që kjo është një fat shumë i madh mediatikisht, unë kam thënë edhe në programin që drejtoja të mëngjesit. Kjo ishte po të merreshit me anim politik, po pastaj vjen merita profesionale. Ka njerëz që njohin shumë mirë zgjedhjet në Shqipëri, janë modest, edhe nga këto që keni marr, ka njerëz që njohin dhe flasin shumë mirë, po ka dhe sharlatan që mundohen të interpretojnë, për shembull, Bojaxhiu është pamundur ta interpretosh që merr votat djathtas. Qose kanë zgjedhë sondazhe. Kjo nuk interpretua këtu. Është interpretuar në media dhe media tjera, po them diskutohet ndërsa. Ja, kam parasysh. Qose ky është rezultati i sondazhit, ky është totalisht i gabuar. Kjo nuk ishte thjesht kishte pëlqim, jo se kishte vota, prandaj e thash, e theksova, është thjesht pëlqim, nuk janë vota, por është pëlqim. Ky ishte edhe sondazhi do të publikohen datë 15. Unë di që Zoti Bojaxhiu është i martuar, kështu që për pëlqim nuk e di. Për pëlqim, okay. Do të them faleminderit. Faleminderit. Zonja e zotri, përfunduam në watching në mbrëmjen e sotme. Faleminderit për vëmendjen. Natë mirë, shihemi nesër.